Të ndërruar që kuesi e në studio për të vazhduar më tutje me rjedhe në emisionin dhe tani radhe e ka personaliteti për ditën e sotme me qasë pas që jemi në muajnë e bekuar të Ramazanit jemi dhe në ditën e premte si ditë e vequar në basë të konfekcionit islam dhe të lasim më te për për temat fetare. Në do të diskutojmë në lidhje me temën fundi i muajnë të bekuar të Ramazanit të është një peshqesh për blim apo myshde për besimtarin e fes këtyre të këti muajt e bekuar, ku është rëndësia e këtyre diteve dhe për shumë që është që të tjera, në të flasim sot me tëftuarën në emision, që kemi privilegjin që të kemi magistrantën e shkencave islame, Aishe Zilbehari Memedi. përshëndetje shëndetje dhe mirësën e dhe. Për shëndetje dhe u gjithë. Filim ishta, mund të nga flitë një pak në lidhje me rëndësin që kanë këto ditët e fundit të muajt e bekuar të Ramazan. Raudhu Billahi Mineshejtani Rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Wa salatu salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa ashabi e gjmejnë. Me emrin Allahut, me shiru e sit, me shirë bërësit, falenderime të takon vetëm Allahut Gjeleshanu Hu, salavat e qofshin për penga mberin, alai salam. Pëllim ishtë ju përshëndes me përshëndetin e paches, wa salamu alaikum wa rahmetullahi wa berekatuhu, pacha me shira dhe begatit e Allahut Gjeleshanu Hu qofshin për ju. Jemi në qastet më të begatshme të muaj Ramazanit, po ashtu jemi në një pra një deti apo një oqani të pa fund të mëshires hinore. Pra, jemi në ditët të bekuara të muaj të Ramazanit dhe në këto dit, Allahu Gjeleshanu hu në të regon se në këto dit jemi pra, pra në mëshire Allahu Gjeleshanu hu dhe është ndjenje pa përshkrushme e besimtarit të ndjej dhe të, të ndjej në shpirtin e ti se është, ë, është në mëshire në Allahu Gjeleshanu hu. Në këto momente, frimarja jonë do shta konsiderohet të spi. Gjdo lutja jonë, gjdo ibadet të cilin ne e bëjmë, pranohet më shumë se gjdo herë tjetër. Pra jemi në këto momente të begachme që muslimani nuk duhet ja nashkëlloj në asë një mënirë, por duhet të shfridzoj në maksimum. Pasi që në një hadith këtë si thuhet që gjdo biri ademit, gjdo vepër që e bën e bën për vete por përveç agjërimit. Agjërimi Allahu xhaleshan u thotë është për mua dhe unë shpërblej për atë. Dhe ne pasi jemi duke agjëruar dhe shpresojm shpërblimin tek Allahu xhaleshanu, mendoj se nuk ka ndjenjë më të bukur dhe më të veçantë se të ndjesh shpirtnisht se Allahu xhaleshanu të mëshiron dhe të falë. Ditët e fundit të muajit të Ramazanit muslimani duhet t'i llogaritë dhe duhet t'i konsiderojë si garë, dhe duhet të punojë sa më shumë në këto ditë, pasi që Hasan El Basriu për ditët e fundit të muajit të Ramazanit thonte: "Fundi i muajit të Ramazanit është si një pistë gare, ku besimtarët bëjnë gara për punë të mira për të ofruar tek Allahu xhaleshanuhu. Mirpo dikush e arrin shpërblimin dhe kënaqësinë e Allahu xhaleshanuhu, kurse dikush tjetër nuk e arrin fondin e garës. Ai thotë se si jam i habitur dhe çuditë me ato njerëz të cilës, të cilët qeshin edhe pse nuk e kanë arritur fondin. Busqeshin edhe pse nuk e kanë arritur fundin bashkë me disa të tjerë. Andaj është vërtet për të habitur nëse vërtet është duke ardhur fundi i Ramazanit dhe ne nuk e kemi arritur atë esencën e Ramazanit, nuk e kemi arritur atë qëllimin kryesor të Ramazanit, nuk e kemi shijuar dhe nuk kemi mundur që të bëjmë më të mirën të mundshme gjatë këtij muaji. Ne kemi shembullin më të mirë, pengamberin sallallahu aleyhi ve sellem, a kur vinin ditët e fundit të të Ramazanit i gjallronte. Të, ajshe, të regon Aisha radiallahu anha se pengamberi aleyhi sallam gjatë gjithë muajtë Ramazanit falte natën, mirë po pjes, 20 ditët e para të Ramazanit edhe, edhe falte namaz edhe ndante një pjesë të kohës për gjumë. Kurse kur vinin ditët e fundit, a tërkohën e kalonte me namazë. Andaj, jo vetëm që vetëm aji falte në masë, por urdhronte edhe familjen e ti që të falte në masë. Andaj, ne kemi shembulin më të mirë për nga mberin A.S. dhe në të regon aji se si duhet ne të ashtërëngojmë vetën tonë, si duhet ne që të mundohemi që të punojmë maksimum në këtë ditë të fundit të mojë të bekuar. Po është tu i kemi shembul edhe sahabët, ku ata gjithmonë bënin gara në vepra të mira. Këtë rëgojë se Ali u Anhu, Anhu kur vinte mua i Ramazanit, a i dilte në rrugët e medines natën dhe thirte. Kush është a i person i cili është i gëzuar, është ka fituar që ta përgëzoj? Kush është a i person i cili ka humbur që ta ngushloj? Pra ta në këto mënirë e nëzit njëni tjetrin dhe a përkujtoni njëri tjetrin që të bënin sa më shumë vepra të mira. Po, me qenë se theksuat pak më herët e ndëruar në lidhje me atës se duhet shrydzuar koha në maksimum në këto ditët e fundit të muajt e bekuar, qëfar konkretisht duhet bërë në këto kohë që mos shkoj kohët të lethemi? Uh, muslimani i vërtet e din se gjithmon koha e ti është shumë e qmuar dhe jo vetëm në muajnë e Ramazanit, por gjithmon muslimani e qmon kohën. Pasi që koha është e shqejt dhe vetë Allahu Gjeleshanu hu betohet në kohën, kësat bismillahirrahmanirrahim, wal asër, inë në linsanë, lëpi Pra, gjithë gjë që është e shejtë dhe e madhruesh me Allah u Gjelesha betohet në to, dhe të të pasha kohën. Pra, ne në këtë kuptojmë se vërtet koha ka një rëndësi shumë të veçan dhe muslimani duhet që shumë mirë dhe shumë e vëmendje të menedjoj kohën e ti e kur është fjala për Ramazanin dhe ditët e Ramazanit janë të numruara, atëherë nëse ne nuk e llogaritim dhe ne nëse nuk bëjmë një menaxhim ashtu siç duhet të kohës tonë, vërtet se ka për të kaluar Ramazani dhe ne nuk do ta kuptojmë se si erdhi dhe si kaloi. Ka persona të cilët Para se të filloj muaj i Ramazanit bëjnë shumë plane, mendojnë se do të, të lexojnë ditë rehat me Kur'an, mendojnë se do të, të falin shumë namaz, mirë po, kur fillon muaji i Ramazanit, dita ditët, ditët të para janë shumë të entuziazmuar, janë të angazhuar, punojnë maksimum, mirë po, sa fillojnë ditët e mesme të Ramazanit, ata fillojnë dalin ngadalë të shtërën dhe dështojnë. Mirë po, Kjo ndoshtë është se ata nuk e kanë logaritur ashtu si duhet kohën e tire. Muslimani duhet të jetë i vendosur dhe të, të logarit veten e ti mirë. Mirë po nëse nuk arrin ato që aji ka dëshiruar dhe ka planifikuar, për sëri nuk duhet të mërzite dhe të distancohet komplet. Nëse nuk e arritur që të, të bësh hatë me treherë kuranin ose më shumë, atë nuk duhet të, të dëshpërohesh për të vazhdosh të lezosh atë sa ke mundësi, ose për të falë namaz dhe kështu me ratë. Pasi që e dim se e, në islam kanë shumë rëndësi koha si përfundon, jo si fillon, por duhet të, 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 kemi rëndësi shumë se si e përfundojmë punën tonë. Andaj edhe të logaritim shumë mirë se si ne po e mbarojmë agjerimin tonë, si po largohemi nga ki muaj i bekuar, pasi që ndoshta është muaj dhe është Ramazani i fundi që ne po e shiojmë, se nuk e dhjetë se kush dhe tjetë gjalla, po nuk dhe tjemi gjallë në vitin tjetër. Po, për cilët janë veprat të cilat duhet të bëhen gjatë këtyre ditëve? Gjatë këtyre ditëve, si shdo ditë tjetër, muslimani është i angazhuar të kryej obligime që Allah u Gjeleshanu hu në ka obliguar, mirë po në këto ditë ka mundësi që këto i badete, adhurime të cilat i kryen është mirë që a i të shton dhe si që përcëncova dhe më herët që edhe pengamberi a.s. këto dit i ka kushtuar shumë rëndësi dhe ka dhënë më të mirë në të mundshmen që të arri sa më shumë shpërblime pasi që edhim se shpërblimet në këto dit janë të shumë fishuara. Andaj kemi shumë vepra, shumë punë të cilat dhe të, për, dhe të mundohem që paka shumë të i përmblet se qëfar duhet të bëjë muslimani në këto dit Mirë po, uh, aqë ka kam mundësi njëri të mundohet, e jo vetëm të thotë se kam dëshirë dhe nuk mund të arri. Pasi që dëshira, nëse dëshiron njëri e gjen mundësin dhe mund të arri. Veprat të cilat, uh, si që potencova, të veproj njëri janë të shumëta. Unë uh, fillimisht dhe të filloj me një vepër e cila është shumë e thjesht për njëri që është shumë me peshtë e ka lau gjeleshanë huaj që është dhikri. Njëri duhet që sa më shumë ta përkujtoj Allahun Gjeleshanuhu, jo vetëm në këto ditë, por edhe në ditët tjera në vazhdim, mirë po këto ditë janë të veçanta dhe duhet e, që të mundohet që sa më shumë të arri a, atë shpërblimin e Allahu Gjeleshanu hu duke e kaluar gjdo kohë, gjdo moment të ti, pasi që shumë njerës janë të angazhuar me punë, mirë po punë e ndoshta është, më, e, ndoshta nuk është penges që ne të përkujtojmë në të njëjtë kohë edhe Allahu Gjeleshanu hu. Dhe gjdo kush leta ullë vetën dhe të mendoj se, Si ka kaluar këtë muaj të Ramazanit? Si ka ndikuar muaj i Ramazanit të këzemra dhe shpirti i ti? A ka qarë njëherë të vetë me përhirë të Allahut në këtë muaj të bekuar? Nëse vërtet ti nuk e arritur që njëherë, së paku njëherë të qash për Allahut në këtë muaj, atër kënë nënkupton se ti me zemrën tënde ke problem. Atër dhe të tëtë se ti zemra jote është e mbushur ashtë shumë me gjunahe, sa që nuk e ndjenë atë mbëlsin edhe pse a gjëronë nuk e ndjen i badetit, edhe pse mundosh të bësh ndonjë i badet për Allahun xhaleshanu hu. Mirpo ka zgjidhje edhe këtë për këtë problem. Ajo është dhikri. Nëse dëshirojmë që zemra jonë të çlirohet, nëse dëshirojmë që brengat tona të largohen, muslimani duhet vazhdimisht të përdor fjalët e Allahut xhaleshanu, vazhdimisht të përmend Allahun xhaleshanu hu. Dhe në këtë ditë të shenjtë e pra në këtë ditë të fundit të Ramazanit, mundohemi që gjithë moment të themi la ilahe illallah. Muhammedun Resulullah, të shpeshtojnë fjallën la ilahe la Allah sa më shumë, të shpeshtojnë i stikfare të shumëta të cilat janë shumë të thjeshta për të shqiptuar mirë, po e kanë shumë peshen e ranë. Po ashtu, përveç i stikfarit, duhet bëjmë edhe lutje për njën i tjetrin, pasi jemi në gjendje të cilën, do shta Mua si person nuk më, nuk më pranojt lutja për vetën time, mirë po në kërbojnë dua për motërën time muslimane edhe me lekët këtë bëjnë dua për mua. Andaj, ne të shpeshtojmë lutjet në këtë muaj, të shpeshtojmë lutjet në këtë ditë që isha Allah Allah dhe lesha në hutë, na më shiroj dhe të na falë gjunahet. Po ashtu, ve për tjetër të cilën muslimani duhet të shtoj sa më shumë këtë ditë, është që të shpeshtoj dhenjën e sadakas pasi që sadakaja e ka shpërblimin e madh dhe Allahu xhaleshanohu nuk i ka bërë gjithë njerëzit të njëjtë, pra nuk janë ekonomikisht gjithë njerëzit të barabartë. Andaj ne kur agjërojmë, më së miri e ndjejmë nevojën atyre që s'kan. Më së miri e ndjejmë urin dhe atëherë i kuptojmë më mirë të varfrin dhe kuptojmë atë personi i cili nuk ka dhe nuk ka nuk ka mundësi me çfarë të ushqejë fëmijët e tij. Andaj Nëse nuk ke shumë për të dhënë, mundohu atë të pakten që e ke të japsh, mundohu që ta gëzërsh dikënd edhe me një kokër hurëm, pasi që kjo nështë ta shumë e vogën në dunja, mirë po të ka Allahu Gjeleshanu hu ka peshtë të madhe. Po ashtu është bërë tradit të këne që në muajnë e Ramazanit të jepet edhe zëqati. Edhe kjo zëqati e dimë se është obligim dhe është një ndërshtilat e fesë islame, pasi që Allahu Gjeleshanu hu në bëri obligim zëqatin për të në pastruar pasurin tonë për të në shtuar. Andaj, gjdo musliman duhet ta di se dhenja e zëqatit është obligim për atë, dhe nëse ti ke pasuri për të dhenë zëqat, ajo pasuri nuk është e drejta jote për ti po e mërë të drejten e tjetër kujtë. Andaj, si kur gjithë muslimanët të jepnin zëqatin, do nuk do të egziston të asë pak varfëria. Por janë atë të pasurit të cilët ka shumë asë që mendojnë për dhenjën e zëqatit, andaj jemi këtë gjendit të cilën jemi për zekatin uh, Allahu Gjereshanuhu në ajit kura nërë, thët, ve atës zekate dhe jep një zekatin. Bismillahirrahmanirrahim e khudhmin e huvalim qatë e katum të tahirë hum të zeki him. Merë prej pasurisë të tire që ti pastrosh dhe tu ashtosh. Pra nëse do të kishtë funksionuar shteti islam, zeqati nuk do të nëmkupton të që ti të japësh apo në dorën time të jetë a do të japë ose nuk do të japë. Duhet që personat kompetent të të marin zeqatin. Andaj dënimi në këtë botë është një herë të tërhiqet vërejtja, nëse nuk e jep zeqatin e pastaj të të merret me dhunë. Andaj çdo musliman duhet të di se zeqati është obligim dhe është drejt e e personave të varfër, për personave të cilat kanë nevojë për zeqat, që t'i jepet zeqati. E kur jemi tek zeqati, Allahu xhaleshanuhu ka caktuar personave se kujt i takon zeqati. Janë tet grupe të cilat të nuk do të ndalem që ti shpjegoj pasi që o gjallarët e bëjnë shpjegimin e këtire grupeve se kur t'i takon zëqatit dhe e din më mirë se si zëllë persona janë atat të cilët e meritojnë zëqatin, po ashtu unë e jam e mendimit se zëqati dhe esenca e zëqatit është që të të bohet zëqati me një vend dhe pastaj personat kompetent të shikojnë se gjdo njeri i cili ka nevoj, e jo të grumlojt në një vend e tjetër kusht të mbetet për sëri i varëfër, por zëqatje ka këtë qëlim që gjithë personave të cilat kanë nevoj të shikojnë qdo kujt të imbulojt nevoja dhe drejta e saj. Po ashtu, tek zëqatje, pasi që është koha e gjumaz dhe mendoj se më shumë që në ndjekin janë gjinia femërore, unë nuk do të isha ndalur që ti të, të regoj pjesët apo ato pasurit të cilat Allah u Gjeleshanu nga ka obliguar me zëqatë, mirë po do t'ishe ndaljur vetëm të ari dhe argjendi, pasi që pasurit tjera të cilat Allahu la u gjeleshanu në ka obliguar me zëqat, janë edhe pasurit toksore, janë edhe të, të cilat i mbjelim, pasurit që i përdorim për trekti e të tjerë. Kurse unë do të ndaljur vetëm tek ari dhe argjendi, pasi që janë ata, janë gratë të cilat mësë shumë të posëdojnë këtë pasurit. Dhe le ta dinë gratë sa kam përgjithsi për dënjën e këti zëqati dhe së pasi që të ne shumica kanë bindjen se përgjësi për dënjën e zëqatit të pas, të arit dhe argendit, apostolive të cilat ne i posedojmë janë vetëm burat. Nëse unë jam uh, pronare e një pasurie, pra nëse jam pronare e arit apo argjendit, dhe nëse unë kam uh, arritur atë një sabin, apo e uh, kam arritur dhe kushtin e diti cili është rëtullimi një viti, ka kaluar një vit dhe pasuria ime është endet të kundë, atëherë pse të jetë përgjegjës dikush tjetër për pasurinë tënde. Pra çdo kush është përgjegjës për atë që e ka. Dhe nëse femra duhet të di se nëse ajo pasedon pos, uh, pasuri, pasedon ar apo argjent, apo pasedon edhe monedha, të cilat janë pronë e saj, ajo është obliguar të japë zeqatin. Dhe nëse ajo nuk e jep zeqatin, ajo është e cilat do të dënohet. Buri ka mundësi që ta letësoj grua në sajtja pagua e saj zëqatin, mirë po buri nuk është i obliguar. Allahu Gjelishanu hu ata të cilat e ruajnë arrin dhe argjendin e nuk e japin në rrugën e Allahut xhaleshanuhu para lajmëroj për një dënim të dhemshëm atë ditë kur pasuria e tyre do të fërgohet në prushin e zjarrit të xhehenemit e me të do të lihet ballët anët dhe shpina e tyre dhe do të ju thuhet kjo është ajo e cila deponuat pra është joni atë që deponuat pra nëse femra e deponon arrin e saj argjendin e saj dhe nuk e jep zeqatin atëherë ajo është e cila do të dënohet në ditën e gjykimit Pra, gjitha më atër e din se sa pasuri arë apo argjent po Dhe gjitha kush nëse ka më te përse 85 gram arë, ajo lirish duhet të shkoj në argjentari, nëse buri saj nuk është i pajtimi që ajo të paguaj zëqatin, ajo duhet të shkoj të bëj pitje se sa është zëqati për atë pasuri që ajo posedon, Nëse ka të holla mund të paguaj zë në kunder të të hollave, mirë po nëse nuk ka të holla të paguaj zë atëherë duhet që një pjesë të arit të saj të aprish dhe të bëj pastrimin e pasurisë të saj, në mëni që a i zbukurim që e ka pasur në këtë dunja mështë këthehet në dënim në botën tjetër. Po ashtu, femra duhet të jetë e kujdeshme, kur të jep zëqatin e saj, mos të jetë, të ketë edhe moral në dënjën e zëqatit, pasi që mos të lafdrohet me atë që jep, Allahu xhaleshani nuk i don atë të cilat lafdrohen dhe ne nuk jemi të di se ne nuk jemi të bër asgjë, asnjë vepër përveç asaj që Allahu xhaleshani na ka urdhëruar dhe asaj të cilën Allahu xhaleshani është i kënaqur që ne ta bëjmë. Ë po ashtu vepër tjetër është ne duke e ditur se qëllimin kryesor të agjërimit, pra Allahu Gjelishanu o thot në kuran, Bismillahi Rahman i Rahim, Ja e gjuhe ledhina amenu, kutib alejkum o kema kutib ale lezina, min kablikum, le alejkum të të tekun, o ju që keni besuar, a gjërimi ju është bërë obligim, një të sikur ishtë të bërë obligim, obligim atyre që ishin para ju është që të jeni të devotëshëm. Pra, a gjërimin Allahu Gjelishanu nuk e bëri që të nas pr privoj neve nga ngrënja dhe pirja. Agjerimi nuk është qëllimi që unë të distancohem nga qefet, nga ngrënja apo nga pirja por qëllimi kryesor, Allah Gjeleshanu na tregon se vetëm të arim dhe vëtëshmërin. Pas që aji që na kryon, e ditë më së miri se për qëfar ne kemi nevoj. Allah Gjeleshanu na kryojin neve prej di pjezve, prej trupit dhe shpirtit. Njështë si ka nevoj trupit të ushqehet, ashtu ka nevoj edhe shpirtit të ushqehet. Andaj ne në mojnë në Ramazanit e ushqehim më së miri trupin, shpirtin ton. Po ashtu, muslimani duhet të di se devoqëmëria nuk është vetëm një shkallë, devoqëmëria ka disa shkallë. Shkalla e pare devoqëmëris që shpresoj që gjithë kush të arri këtë sëpaku këtë shkallë është që muslimani të largohet prej veprave të cilat janë të ndaluar a hara. Pra, vepra të cilat janë të ndaluar a hara muslimani i din. Dhe shkalla e pare devoqëmëris është që të distancohet, largohet prej këtire veprave. Shkalla e ditë e devoqëmëris është që muslimani të largohet nga veprat të cilat kanë dyshim. Ka shumë vepra halali është i qartë dhe harami është i qartë, mirë po në mes halali dhe haramit ka vepra të cilat janë të dyshimta. E muslimani i mirë largohet për veprave të dyshimta nga frika që mos të bie në haram. E kjo është shkalla dit e ditë e devotshmërisë. Shkalla e tretë e devotshmërisë është që muslimani largohet për veprave të cilat Allahu xhaleshanu hu ja ka lejuar, mirë po nga frika që mos të bie në haram ai distancohet. E kjo është shkalla e tretë e devocionit. Kurse shkalla e katërt e devocionit dhe shkalla më e lartë dhe e, në këtë shkallë që arrin vetëm njerëzit të cilët janë të sinqertë, është kur Allah kur njeriu bën çdo vepër vetëm për jetin për Allahun xhaleshanu hu, të pastroj jetin në çdo punë, të mos bëj asnjë punë për hatër të dikujt apo dikujt tjetër. Pra kur njeriu e arrin që të pastrojë jetin e tij, ai më vetëm se është në shkallën më të lartë të devocionit. Andaj devoqëmëria, si që është grad grad, pra shkallë, shkallë, njëtë sa më lartë të kemi gradën e devoqëmëris, atë që më letë të të kemi edhe kalimin e, urit, e urës së siratit. Njëri ka në dorën e sti të zgjetë, ose dëshiron që të letësoj lë, vetën e ti, mirë po dhe të jetë më i rezikuar, ose nëse dëshiron të ashtërëngoj vetën e ti, atëherë dhe të jetë ma afer shpëtimit. Këto janë vepra të cilat duhet të krijem, të të mendojmë sa më shumë në këtë në këtë ditë të muajit Ramazanit, po ashtu nuk do të kaloj pa ecur edhe një vepër madhështore, e cila është edhe shtilla e fesë islame, e cila është namazi. muslimani do ta sidomos në këtë muaj do ta testoj veten e tij se si është me namazin e tij pasi që Allahu Gjeleshanu më thot, inë e tenha anil fahshaj u el munker, vërtet namazi largon për gjërave të shëmtuara dhe të irituara. Gjdo kush le të ndale dhe të mendoj se si ka qenë para Ramazanit me namazin e ti dhe si është tani me namaz. Nëse ka arritur fundi i muajt e Ramazanit dhe ende nuk ka arritur që ta falish namazin, apo ende nuk ka arritur që ta bësh të përkrijer namazin tëndë, atëherë ndoshta nuk ka ndikuar ashtu si duhet agjerimi jot. Andaj çdo kujt ta di se pa ndoshta dhe pa namaz agjerimi nuk e dim apo ap, na pranohet tek Allahu xhaleshanuhu. Andaj namazi është stilla e fes islame dhe është stilla e parë dhe çështja e parë për të cilën do të merrim me llogari para Allahu xhaleshanuhu dhe në këtë muaj të përmirësimit, në këtë muaj të këshillës, pasi që muaji i Ramazanit është muaji i mësimit për ne na trajnon se si të jemi edhe Njëmë muaj të arshëm, nëse vërtet muslimani ka arritur që në këtë muaj të mos arrit i falë 5 kohët e namazit, do shta njëmë dhe muaj të tjerë, nuk them se është e pa mundshme të filloj të falë namaz, por është shumë më e vështirë. Pas i dimë se si në këtë muaj shëjtanat janë të lidhur dhe kemi pak më letë të bëjmë vepra të mira. Jo rastisht në këtë muaj shtohet dashuria të kënjeri tjetri, jo rastisht njerëzit më shumë japën, pas që shëjtanin e kemi pak ka më pak ndikim të këne dhe njeri u është ka mundësi që më shumë të flioj për vetën dhe për shëqërin e ti. Inshallah, këto vepra të cilat i potencova nuk janë të vetë me të cilat janë që do t'i kryem, po ashtu e kemi një natë që gjithë të musliman dhe t'a kërkoj në këto ditë, është nata e kadrit, po Allah Gjelishanu o thot, inna e nzelina, hufi lejle t'il kadr, ne zbritëm Kur'ani në natën e kadrit, pra pasi në zbriti thesari, në zbriti libri i cili është uzim për ne, atëherë në këtë natë të kadrit e cila është me vlefshme se një muaj, muslimani duhet të kërkojë sa më shumë duke bërë adhurime, duke bërë ibadete, po ashtu edhe të shpeshtoj lezimin e kuranit familjartë, pasi që në këtë natë ka zbritur kurani dhe të mundojemi që sa më shumë të shpeshtojmë veprat e mira. Po, shpresoj, shpresoj që t'jemi në gradën më të lartë të devoqëmëris, shpresoj që t'jemi nga ata gjëruës që agjërojnë me sinceritet dhe që falen me bindje. Për para se t'kalem të këpytja e fundit, unë do të shiroja di që mere edhe me shkrime, dhe shkruan shumë bukur, sidomos do mos fjalet të cilët kanë të bëjnë me fen ton islame. Mund të nga recitosh në një fjalë shpirtin që ofse nga e ke përgaditur për këtë emision, për ta dëgjuar së bashku dhe për t'i dhëmë pak më sharë me vetë emisionit. Po, pa Ndal o muaj i faljes, muaj i rahmetit. Pse po ik ka që shpejt, o muaj i bereqetit. Të pritëm me gëzim, po të përcjelim me mal. Vitin tjetër, se dima do të jemi gjallë, A gjërojmë me shpres, me të vetëmin qëllim. Na i pastro zemrat, ti o zoti im. Nëj lërgo gjinahet, gjithve në gëzohë, Nëj falë gjenënetin, zjarin në ndëlohë. O Ramazan i bukur, zbukurove qdo shtëpi, Nëse cilën familje, shtove, dashuri, U bashkuam si fir, u bashkuam iftar, Qofshim të bashkuar, kur për të mos undar. O ditë të fundit, ditë më dështore, Ji për besimtarët, mishde dhe fitore, O Zot, në mundëso që këto ditë sa më shumë të shfitzojmë, Më shiren në tënde dhe dhe vëshmërin të fitojmë, Uroj që bajramin gjdo familje të festoj, Në asni familje të muslimanve mërzia të mos egzistoj, Lësho rahmetin tëndë, o Zotë jan, Na i falë gjunahet, se vetëm ti na më shironë. Falem deri qumë, ishe një, një shkrim shumë i bukur, të që na e thole dhe për emisionin tonë. Për fund, pas të jemi në minutat e fundit të emisionit, disa fjalë, pse logaritet agjerimi si një shpërblim, apo një myshde për vetë besimtarët? është të vërtet se uh, Ramazani është një myshde për muslimanin, pasi që Allahu Gjeleshanu hu në ditët e fundit i mbil, dier të gjehenemit dhe i hap dier të gjenetit, dhe ta të, të dhe huli gjenetit dhe hini në gjenetin tim. Pra, a nuk është kjo mishdja me madhe dhe dëshira me madhe që e pret një musliman? Zdo kush e dëshiron të ari qëlimin final, pra dëshiron që të ari destinacionin e fundit dhe gjenetin e Allahu Gjeleshanu hu ta fitoj. Andaj, si mos tjetë mishdje Ramazani, kur Allahu Gjeleshanu hu ka përgaditur një vendë, ka përgatitur një gjenet enkas për agjerusit dhe ki gjenet e ka emri në rejan. Po ashtu, është mishde pasi që muslimanet e dinë se Ramazani ndërmjetëson të muslimani njëtë si kur ndërmjetëson Kurani. Vetë për nga mberi a.s. thot, agjerimi dhe Kurani do të ndërmjetësojnë të kënjëriju. Agjerimi do të thot, o zotë, Më lejo të ndërmjetësoj pasi që unë kam qenë shkaktar që ki person të largohet nga ushqimi dhe nga knesit e ti. Kurse, Kurani ani dhe të thot, o zot, më mundësot të ndërmjetësoj për këtë pasi që unë kam qenë shkaktar që ki nuk ka fjetur natën. Pra është larguar nga gjumi dhe ka ndetur me kur an. Andaj, kjo është kaku që Ramazani është mishde me për muslimanët dhe unë uroj që gjithë kush këtë muaj të kështë shjuar sa më mirë, gjithë kush të kështë bërë më të mirën të mundshme në këtë muaj, që mos më fund të jetë i pikluar se si kaloj Ramazani, dhe është Allahu u gjelesha të, të mrim edhe shumë Ramazanet të tjera, dhe gjithë lutje, gjithë do dua që kemi bërë Allahu u gjelesha në pranoft, dhe uroj që gjithë familje, gjithë shtëpi të gëzoj edhe bajramit. Amin, falem, falem deri qumë, ndëruar falem që në ndërove me prezencën të ndër, zotit që përblef për, për hapsiren që ndave për emisionin tonë. Në falem deri të dhe unë që mëftuat në emision, wa salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Të ndëruar shikues, do të bëjmë këtu një shkëputje të fundit, të pjesë në pjesën e fundit të emisionit.